Ne i paracitëm kundërshtimet e tona edhe lidhur me paraburgimin, edhe kundërshtuam edhe do ta kundërshtojmë fuqishëm akt akuzën e cila ka të bëjë me terrorizmin. Ne të pandehurit personalisht Burim Ballazhit, të cilin unë e mbroj, e kundërshtoj akt akuzën, nuk e pranoj fajsinë dhe do të shohim në seancat e radhës se si do të vijojnë çështjet që kanë të bëjnë. Ne kërkuam nga gjykata themelore në Frizan, nga gjyqtari i çështjes, që paraburgimi i cili është më së 15 muaj të ndërpritet dhe të caktohet ndonjë mas më e butë. Edhe pas disa muajve që është kaluar fati, pas 6 muajve, filloi, po më mirë me fillu vonë se sa hiç. Gjykata e din atë arsye pse është zvarrit kjo procedura që gjatë. Ne e lexuam akt akuzën sot dhe me vëmendje e shqyrtuam, klienti im nuk pranon fajsinë se pretendon se nuk është krys i këtyne vepra për të cilat ngarkohet. Ne si mbrojtës brenda afatit ligjor do t'i paraqesim edhe kundërshtimet, edhe provat, asa kemi mundësi, ta shqyrtojmë procedura se si zhvillohet në të ardhmen.